Mbyll dhe votimi. ...110 vota pro, 1 abstenim, 1 kundër. Projekt ligji miratohet. Me 110 vota pro, 1 abstenim dhe 1 kundër, Kuvendi i Shqipërisë miratoi amnistin penale, nga e cila 700 të dënuar do të lirohen me njëherë, ndërsa 400 të tjerë do të përfitojnë ulje dënimi. Kuvendi miratoi disa amendamente të kreut të grupit parlamentar të rithemelimit Gazmend Bardhi, ndërsa rrezoi amendamentet Enkelej Dalibejajt. Mbyllet votimi. 8 vota pro, 72 kundër, 2 abstenim, nuk miratohet. Nga amnistia do të pushohen me njëherë 232 dosje të protestuesve të opozitës. Gazmend Bardhi dhe Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja sqaruan se asnjë zyrtar i korruptuar që nuk ka vendim të formës të prerë nga gjykata nuk përfiton nga amnistia. Asnjë i dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, as nuk përfiton nga kjo amnisti, as nuk i zbritet dënimi. Janë akomoduar edhe kërkesat e opozitës për protestuesit. Ata që kanë protestuar në këtë vend dhe që ndiqen penalisht janë në hetim apo në gjykim nga drejtësia. Asnjë subjekt i posaçëm i dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit, apo që është në ndjekje penale nga prokuria e posaçme, nuk përfiton nga amnistia. Asnjë antar i krimit organizuar nuk përfiton nga amnistia. Falen të gjithë protestuesit. Lulzim Basha ishte kundër draftit të negocuar nga Bledi Çuçi dhe Gazmend Bardhi, duke pretenduar se nga amnistia përfitojnë ulje dënimi edhe personat e dënuar për korrupsion nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Është e qartë që ky pazar i ulët është një pazar antidrejtësi, është një pazar antispak, përfitojnë të korruptuarit, dënohen dhe përjashtohen nga përfitimi protestuesit kundër korrupsionit, përfitojnë pra të korruptuarit dhe dënohen ata që janë ngritur kundër korrupsionit dhe kriminalizimit të shtetit, duke përfshirë zyrtar të lartë të çështjeve që gjoja janë në hetim parlamentar, siç është ish sekretaria e përgjithshme e shëndetësisë. Deklaratës së Bashës, ministri Manja ju përgjigj me ironi. Me këtë që sapo tha, zoti Basha i paska thënë lamtumir dhe zanatit juristit. Se ky edhe mirë që se ka lexuar ligjin, po ky edhe kur e lexon nga e prapa.